Muzeu Etnografik i Lezhës ka rihapur dyert për vizitorët në fund të vitit 2023, dy vite pasi ishte mbyllur për shkak të rikonstruksionit të Pallatit të Kulturës. Pjesë e ndërhyrjeve ishin dhe ambientet ku është vendosur muzeu, i cili ka një fond prej 842 objektesh që i përkasin shekullit të 19. Për shkak të ambienteve të kufizuara, janë ekspozuar më pak se gjysmë atyre dhe pjesa tjetër qëndron e mbyllur në bodrumin e bibliotekës. Fondi muzeal i Lezhës është më pasur në Shqipëri, po në fakt në rang rajoni. Edhe kjo faktikisht është jo sepse e themon, sepse kam dëshirë të jetë e tillë, sepse jam drejtuesi i institucioni, por kjo është vërtet në fakt fakti provuar. Për mungesë hapësire, jemi detyruar të ekspozojmë kaq ngushtë, por njëtën kohë 500 objekte si stash, 500 prej tyre e kemi të pamundur të ekspozojmë sepse nuk ka hapësirë mjaftueshme për ta. Pjesa më e madhe e këtyre objekteve janë shekullit 19, mbi 50% e tyre, por kemi edhe objektet më të vjetra që shkojnë deri në mesjetën e vonë e shekullit 15. Muzeu Etnografik është rihapur 2 muaj më parë dhe gjatë kësaj periudhe është vizituar nga më shumë se 600 persona, ndërsa interesi më i lartë është për pavionin e armëve të prodhimit artizanal. Pjesa që tres më shumë vëmendjen vizitorëve dhe turistëve tuaj është pikërisht pavioni i armëve të prodhimit artizanal, pushkët dhe pistoletat që janë prodhime artizanale të periudhës shekullit 18 dhe shekullit 19. Kuptohet se këto armë janë jashtëzakonisht, po themi, të paqëmueshme, është fondi më i pasur në Shqipëri. Rajoni i Lezhës është një zonë e pasur me kulturë, histori dhe traditë, duke tërhequr vëmendjen e vizitorëve vendas dhe të huaj, numri i cilëve ka ardhur gjithnjë në rritje gjatë viteve të fundit.